Po, fillon sfida mes Ballkanit dhe Gjilanit, ekipi Vendas është me topin. Ju kthyen shtëpis pas 2 muajsh. Ballkani kështu e ka zhvilluar sfidën e parë në stadiumin e qytetit në Tiranë për këtë sezon, pas punimeve në vendosjen e barit të ri. Ja gjuat ja. Ata ishin në koncert të Gjilanit në sfidën kryesore të Gjirës së 9 në Albi Superligën e Kosovës, që nga fillimi Vendasit kontrolluan tempon. I parë që kërcnoi portën e mysafirëve ishte Lumbardellova, teksa më pas golin meriton Korenicës ja mohoi shtylla. Ja pasimi mirë, Gripshet a shoj mundsi shtylla. Tjetër mundsi pati edhe Armal Krasniqi, por portieri Gjilanit Enea Koliqi bëri superpritje. Trysnia nga Ballkani dha rezultat krejt në fund të pjesës së parë. Gjuajtja në qendrim Zypës e devijoi Arber Prekazi duke shënuar autogol. Vazhdon aksioni Zypa, bllokohet, ka gol, më në fund po. Ndërkohë në vazhdim të ndeshjes, rastet ishin më të rralla. Mundësi për të shënuar, pati edhe Armal Krasniqi, por as në këtë rast nuk e gjeti golin. Megjithatë, në aksionin e nisur nga Armen Thaçi, Ermal Krasniqi asistoi me thëmbër te meriton Korenica që shënoi për fitoren e Ballkanit. E këto 3 pikë e kënaqën trenerin Ilir Daja. Jemi të kënaqur me të gjitha sepse përballë kishim një ndeshje delikate me një ekip që ka bërë goxha mirë në fazën e parë, meqense sot përkon edhe ndeshja, pavarësisht se ne kemi ndeshje mangut me mbylljen e fazës parë. Kurse Zekeria Ramadani tregoi mangësitë që kishte Gjilani në këtë sfidë. Në momentin më të keq për neve erdhi goli. Domethënë në momentin në kohën shtesë të pjesës së parë, pranuam një gol që kur është në gjendje ngarkuar psikologjike ekipi, çdo gol i ardhur sidomos në atë mënyrë, disi ti pret këmbët dhe kjo ndodhi edhe me ekipën tonë. Me këtë fitore, Ballkani shkon në kuotën e 18 pikave, me dy ndeshje më pak të zhvilluara dhe zë pozitën e dytë, kurse Gjilani është një pozitë më poshtë me 14 pikë të tubuara.